Përshëndetje nxënës. Jam Fjolla Murati, mësimdhënëse e biologjisë dhe sot nga lënda e biologjisë së klasës së 7 do të mësojmë njësinë mësimore përbërja e gjakut dhe funksioni. Pra do të njoftohem se cila qeliza e përbëjnë gjakun, si dhe për plazmën e gjakut dhe në vazhdimsi do të mësojmë edhe për sistemin limfatik dhe për funksionet themelore të këtij sistemi. Në vazhdim pra do të mësojmë se gjaku përbëhet nga plazma e gjakut dhe qelizat e gjakut. Qelizat e gjakut janë qelizat e kuqe të gjakut apo eritrocitet, qelizat e bardha të gjakut apo leukocitet dhe pllakzat e gjakut apo trombocitet. Në vazhdim nxënës do të mësojmë për secilën prej qelizave të gjakut, për funksionet e tyre dhe ku vendosen ato në organizmin ton. Qelizat e kuqe të gjakut apo eritrocitet formohen në palcën e kuqe të eshtrave, në shpretk dhe në gjendra limfatike. Funksioni i tyre është të bartin oksigjenin, të cilin e marrin në alveole, të cilat ndodhen në mushkëri, e transportojnë atë deri në qelizat të tjera të trupit, si dhe dioksidin e karbonit e transportojnë nga qelizat deri tek mushkërit. Pra, me sa po kuptojmë, qelizat e kuqe të gjakut apo eritrocitet kanë rol transportues në organizmin ton, pra e bartin oksigjenin dhe dioksidin e karbonit. Oksigjeni dhe dioksidi i karbonit për të transportuar lidhet me hemoglobinën e qelizave të gjakut. Hemoglobina është pigment që edhe jep ngjyrën e kuqe të gjakut. Numri i eritrociteve është rreth 5-5.5 milion eritrocite për milimetër kub gjak. Vazhdojmë me qelizat e bardha të gjakut apo leukocitet. Leukocitet janë qelizat të lëvizshme dhe i luftojnë mikroorganizmat dhe trupat e huaj që e sulmojnë organizmin ton. Ndryshe njihen edhe si policia shëndetësore e organizmit ton. Formohen në palcën e kuqe të eshtrave dhe në gjendra limfatike. Dhe në 1 mm kub gjak kemi rreth 5-10.000 qeliza të bardha. Kur kemi ndonjë infeksion, numri i leukociteve rritet, ndërsa nëse nuk ka mjaft qeliza të bardha të gjakut, trupi jon pra sëmuret shumë më lehtë. Vazhdojmë me pllakzat e gjakut apo trombocitet. Trombocitet formohen në palcën e kuqe të eshtrave dhe numri i tyre sillet prej 200 deri në 300.000 në 1 mm kub gjak. Trombocitet e mundësojnë gjizjen apo mpiksjen e gjakut dhe mbyllin plagët e hapura kur ju lëndoheni. Dhe kjo është një funksion jetik për organizmin ton, sepse ne nëse humbim vetëm 1 litër gjak për rreth 5 litrave tuaja, jeta juaj atëherë është në rrezik. Vazhdojmë me plazmën e gjakut. Plazma e gjakut ka ngjyrë të verdhë dhe është e përbërë prej rreth 92% ujë. Ajo e bartë ujin dhe lëndët e tretura ushqyese, si që janë aminoacidet, glukozën, yndyrnat, enzimat, vitaminat, hormonet, lëndët minerale, pra të gjitha këto i bartë deri tek qelizat dhe indet. Në të njëjtën kohë, duke qarkulluar në përtru, pra plazma e gjakut e regulon temperaturën e trupit tonë, në gjeshë me atë që bën uji nxehtë në një sistem grohje qëndrore. Shpresoj se deri më tani keni kuptuar pra qelizat e gjakut ishin eritrocitet, leukocitet dhe trombocitet, gjithashtu pra u njoftuam edhe me plazmën e gjakut dhe në vazhdim do të mësojmë për sistemin limfatik të njeriut. Sistemi limfatik është i përbërë nga një rjet kapilarësh që përfundojnë në të gjitha indet e trupit. Ata bashkohen në enë apo në gypa, gjithnjë e më të mëdhenjë në të cilat pra rjedh lëngu i quajtur limfë. Në fotografi pra është paraqitur rjeti i sistemit limfatik të njeriut. Lëngu limfatik gjindet në hapsirat ndërqelizore, ka ngjyrë të verdhë dhe është i ngjashëm me plazmën e gjakut. Enët limfatike të tërë trupit në fund e derdhin limfën në dy kanale të mëdha, në kanalin e krahërorit dhe në kanalin e djathtë limfatik. Pastaj, këto kanale derdhen në venën kryesore të krahut të majt në mënyrë që limfa të kyçet në qarkullimin e gjakut. Sistemi limfatik ka 4 funksione kryesore dhe funksionet kryesore të këtij sistemi janë tërheqja e lëngut të tepërt nga indet në gjak si limf, shton limfocitet në gjak për mbrojtje, përthith yndyrnat me anën e kapilarve limfatik nga zorra e hollë dhe i dërgon në gjak, si dhe filtron bakteriet nga limfa me anë të fagocitëve. Fagocitet janë lloji qelizave të bardha të gjakut, të cilat janë të palëvizshme brenda nyjeve limfatike. Gjithashtu enët limfatike në brendi kanë valvule, të cilat mundsojnë limfën të kalojnë vetëm në një drejtim,
dhe në këtë mënyrë e pengojnë kthimin e saj mbrapa. Përgjatë enve limfatike gjenden gjëndrat apo nyjet limfatike në formë kokrash të cilat kanë masi deri në 2 cm. Dhe këto gjëndra gjinden në qafë, në ije, në sqetula, në shprejt, në bajame e të tjera. Uroj ta keni kuptuar njësin mësimore dhe në vazhdim do ta bëjmë një përmbledhje të kësaj njësie. Pranzës të dashur mësuam se njeriu i rritur ka rreth 5 litra gjak. Mësuam se gjaku përbëhet nga plazma e gjakut dhe qelizat e gjakut, të cilat ishin pra qelizat e kuqit të gjakut eritrocitet, qelizat e bardha të gjakut leukocitet dhe plakzat e gjakut apo trombocitet. Mësuam se plazma e gjakut ka ngjyrë të verdhë dhe është e përbërë prej rreth 92% ujë. Ajo shërben për bartjen e ujit dhe lëndve të tretura ushqyese deri tek qelizat dhe indet të organizmit tonë. Gjithashtu mësuam edhe për sistemin limfatik, i cili është i përbërë nga një rjet kapilarësh të cilët përfundojnë në të gjitha indet e trupit tonë. Lëngu i cili rjedh në për këto kanale quhet limf dhe ka ngjyrë të verdhë dhe është ngjashme me plazmën e gjakut. Pashtu mësuam se sistemi limfatik ka rol në tërheqjen e lëngut të tepër si limf dhe nga indet në gjak dhe ka rol mbrojtës, si dhe roli i tij është edhe të përthithë yndyrna dhe të filtrojë bakteriet. Për fundzënës, në fletorët tuaja mund të formoni një pemë të mendimesh ku si titull e lene qelizat e gjakut. Dhe shënoni më tepër për eritrocitet, për leukocitet dhe për trombocitet. Uroj ta keni kuptuar njësinë mësimore, faleminderit për vëmendjen tuaj, miru pofshin në njësinë e radhës.